2500 ndërtime pa leje janë në zonat e mbrojtura. Shifra bëhet e ditur nga drejtori i administratës së zonave të mbrojtura Zamir Dede në aktivitetin e zhvilluar në Vilipoj për ditën e biodiversitetit. Ja rreth 2500 ndërtime pa leje në zonat e mbrojtura. Problemi është prezent, pra nuk mund të themi që s'është prezent, megjithatë do të thoja që nëse do të referohemi në total zonat e mbrojtura, ne nuk kemi këtë problem sepse ju shikoni Vilipojën, por po shikoni përgjithësinë në zonat malore ose në zonat e thella, ku janë rurale, nuk kemi shumë ndërtime. Drejtori i zonave të mbrojtura quan të përmirësuar situatën e derdhjes së ujrave të zeza në liçenin në Shkodrës, dhe dhe thotë se brenda pak kohësh hyn në funksion edhe impianti i ujrave të zeza në Vilipoj. Problemi nuk qëndron vetëm tu, është në total në gjithë Shqipërinë. Ne kemi pak menaxhim të ujrave të zeza. Për sa i përket ujrave të zeza, fatmirësisht në Shkodrë ka pas një lëvizje relativisht pozitive, sepse ju keni parë që për pjesën e liçenit është bërë një impianti pastrimi të ujrave të zeza. Për pjesën këtu po investohet në pjesën veriore të Vilipojës dhe shtrirë tubacioni. Momenti që do hyjë do vijë në zbatim sistemi i pastrimit të ujrave të zeza, unë nuk e kam konkretisht tani, po di që shumë shpejt ne do jemi edhe në zonën e Vilipojës me një sistem pastrimit të ujrave të zeza, dhe për këtë është investuar nga banka botërore. Por gjatë një vëzhgimi, situata është ndryshe. Prej kohësh derdhja ujrave të zeza në liçenin në Shkodrës është shkthyer në fenomen shqetësues, ndërsa nuk është marrë asnjë mas as nga ndërmarrja e usjellës kanalizime, as nga administrata zonave të mbrojtura.